O sa mirë më konë mafia, ma e madhe në këtë ven. Më konë zotni, me pas shka me hongër, shka me pi, me pas jetën luksoze. Që farë tesha, që farë seni. Son të e kom një ne, e kom me presidentat e kësaj veni. Krye ministrin e shumë tjerë. Hajrije! Hajrije! Apo më dogët apo kanë që kjo qikë? Hajrije! Po hi unë e mërën e që. Hajrije! Ajde, babi! Se po kanë ashtu? Një dashuru. Një dashuru? Po. Aaa, shumë mirë. Hajde, masme, hajde, hajde që tu poshtë, hajde. Hajde, apo vjenë? Hajde, hajde, moskaj, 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 hajde poshtë, hajde. Hajde boj mua bet bashkë poshtë, hajde se edhe kanë me marrë do musafir kanë me marrë, ma vonë. Hajde qika, hajde qika jenë. Ani, ko ke dashuru, a? Po. E hajrije që sa je bashkë me to? Që një vjetë. Që një vjetë, pëse si ki kalëzu babës? Në kardë marë. Qysh të kardë marë pi babës, am shef, qika? Po, babëm kardë marë. Nuk bën me të ardë marë ashtu. A, okej, okay, pra, qka punën baba vetë? A ka vë najfar punë, najfar... Najfar... Mafie, a është, ajo si kur baba më konë. Se ti, bab, e ti vetëm, te njësë kompanija punën. Qyre, qyre, burdok gji është ta? Po. A, shumë mirë, na ki knaqë krejtë. E, që ka emrin djali? Djali, që ka emrin? Sulejman. Sulejman? Po. Shumë mirë, shumë mirë, po duf ka mu njoftu une me atë djalin. A ta thyrë në telefon? Mësë gutë njerë, mësë gutë, duna me njoftu në njerë mirë ato, kusho, atërë mu njoftu në mardaj ty me t'lypë me babën e vete që ka, që kemi këto atë dete. Ani, ani. O kry pra, ti do është me thyrë të ashto në telefon? Ani ta shë thyrë. Okej, okay, hajtë, hajtë vazhdo ti, a ki barë në telefon? Po. Okej, okay. Shko ti thire ato dhe kur bon gati ata me ardh, lajmë rom. Allo, Sulejman. Qe rrugës i në të ardhë? Po thot babi, mu njëftu me babin tonë. Ik mërë pyrdhë, qe rrugës i në të ardhë? Hajde një mërtu në ishpi babi jenë po të në marë, mu njëftu me babin tonë. Ajde zemër se shtash qe po vi maj. A folim e to, djali jem? Po, folla. E, ka e ka që shpin? Shpin e kishin të Shaban Pudusha, tha logja numër Stambolli. A je ndresh, djali e mirë, ti e ku ke ndresh mirë, qa me bo? Qa me bo i ku më qedh flak në dhe me kishit e që të trenirë. Qa me bo me ma pa që t'kjera dhe shofer shajpën e kom të thyme. Altë qurë, këtë babës këtë gada të. Ha, pa ndetë miqë. Edhe shofer shajpën e të thyme. Vladhi jem, ta është dona me shku me folë si kur bura, mi a lypë qiken, po kur të merë vesh ata pasaminga. Përbise shtu po mdogët e kati, po këshu shka po folë. Që tu, ku, djatë pas majtas, ku? Shpijem pasaminge. Do pak. A përbise shka po folë, vlad. Që të mahal mdogët e kati, hajde e të. Po duhet. Se këti të smisi, e bdikush. Se janë gjë shpin. A, që farë kereve, këtu e te, që e kanë bloku rrugin kere. Që ka bo mërë kështu, të farë kereve. A mërë djali e ma, a që kjo është babi... Qajo, që kjo shpijë? A që kjo është babi i kësaj nusës, sa? A drejë që i konë që në dëgjit, ja? A që du dhëtë mi, ja? Po që shtë du. O, vetë po qëllë ndyrë. Qërja Ferrari nga tjenë garaj. Kam pare shumë ta. Qëvar shpijë? Po, shpijë. Tonë këto kere, ma. Ku me lonë këtë kere, mërë e aprishë jo burin. Po mos e shtin më mbrenjë në pjatë. Delni, delni. Po shkoj të poshtë kërri. Po delni se ja kom që rusin. Ja kam gëj rusin. Babi, babi. Hajde, unë që ka jam. Ku je, ku je? Tje, po vinë këta, ka nërë. A folje ti me ta. Po vinë, ka nërë. Ku jënë, a ka nërë da? Po. Hajde ti presim, a jënë dhe dera. Po më doke që kanë mri. O, mirë se keni, mirë pita.
Mirë se keni ardhë. Cili o Sulejmani këtu? Une. Cile? Qiki? Sulejman! Qiki që qovi durta? Opo. O, mirë se keni ardhë. Hajdeni mrena, hajdeni. Hajdeni mrena, hajdeni. M'fal zëtëri pashkim që se këmë rru mjekre na mo që ashtu mu bo puna. Ma se ke thirë dhe të kanë njësa fe. Jo, kërkush së... Pashkjet bukur ju zëtëni këtu. Qështu i kemi na, qështu hajdeni qëtu. Ju kisha lutë mos mullë se koket pak si gjytën koket pak. Ju kisha lutë qëtu në kom, qështu mu abet me bukur. Une jë mundu mu vesh mas miri, po i na jena ardhë për me bu një mu abet seriosës qështu që kuha ku ka mirë. A dhe doj e ju paska arba. Edhe kishim pa borin pa katona edhe kishim fol. Qëtu. Mirë, e ti koket do me thënë baba i këti Sulejmanit, a? Si e pa të emrin ti? Unë e Hamdi. E gëzofsh emrin Hamdi. Sa vjeqar jeni? Unë jam 53. I gëzofsh, i bofsh edhe 100 tjera. Qëfar pun e krynë ti? Unë jam pun shteti të punu bërlog, kështu bërlog gjion. Shumë mirë, shumë mirë. E që jam? Gjall jam që ki ashtë. Qaj që aty me këmisha? Po, që ki gjall jam është. Shumë mirë, ti kështu kukjor kështu bazena? Kadri ja unë jam vloj. Kadri, ti kadri e po të emre, po? Po, kadri e. E këzosh ati, sa vje qarë jeni? 5 vajtë. E ti, shka e ki këtë Hamdijen? Hamdijen vla, këtë gjerë vla, këtë mutit. A vla, a, okej, okay. Do me thënë ju paske ardhe dhe për Sulejmanin, do me thënë paske ardhe me lypë qikën tem. Po, për më lutën, hajde, hajde, ja. E hajrije, po ta bëjni pytjet mire kështu. Po. Ti po do me shku me Sulejmanin bashka? Po. A je sigurt? Mirë ti, Sulejman, a peton që i këmë te? Po. Qëfar punë e ti bebon, a je pa punë? Unë mena me kompjutera. Me kompjutera, do më thonë një servison kompjutera, ta? Po, në lirë, palën kundra, kështu ati. Po, fshi, i pastaj kundra. Ne, se pi punës që i kokët ju s'pon pëlqen për jasë njonit, se nuk kokët si une jam mafia ma i madhë në këtë në tokë. Në këtë vend ku pojetojmë, na e unë jam mafia ma i madhë. Po, e ju nuk pështotëni me familjen të mo, më të pas. Kadole, nëse ka mësi mi thonë unë një 2-3 fjallë, se ju e kini kalu dashnin, ju duheni me kuptu dashnin. Dashnia nuk ka kufi, apo kuptën, dashnia nuk është me bleme pare, as kur gjo. Këta dytë po duhen edhe duhen me rënu edhe me kriju familje. Mu së më intereson, prej që saj momentit nuk më intereson hiq kur gjo, vëtëm unë e du me ditë për juve a mundëni me kry një pun une që kom ju dhënë tash. Qishu tash une e i kom disa kushte për ju, për ty si lejman e kom fakt një kusht shumë të mirë, do dhe shumë të mirë, ama shumë të zoshëm. Ti që se e kry në atë kushtin ti munësh mu konë bashkë me hajrien që i kënë temë. Hajrije, ti dush... Epse në dashni kushte, bën me ditë? Dashni kushte se nuk i përmboni regullat, dhe me thënë nuk i keni kushtet sigur une, nuk për... Sulejman, për që të ashtë ja ki fillu me prekësikën tema... E shka të përbo ti zëtni... Ju të regoj, une shumë mirë ju të regoj, tash kur doli mjashtë edhe vini ju mas me e më për cëllni ku kena me shku. Po që dhe një minutë para se më nëja ti që të punë, a bën une musë qaru shtu? Pa tjetër. Shkrej qyteti e din që i ka kujnë është kjo, unë e ty mas pak të njën, sa e rekom dhe së televizorin të kom pa në televizor, e di pa ka shumë kushje. Ta shkrejt qyteti e din me konë ka kalu që i kjo qika, a ta shkyme nëse prishet me to, a më përmendon se e merë dikush tjetër këto? Që se merë kërkush, ne të rinë që tu me mu. Ti nuk ishka përzijesh për qikën tem, a e merë dikush, asë nuk e merë. Unë e moj qikën tem se unë e kom pare me milione e moj, si kur princesh. Murit qika pa kriju familje s'kom pa. Ollo, lene gjallin këtu, lene gjallin këtu. Sulejman, ti duesh me bo një kusht une që ku me ta dhonë që tash. Qo se e bojsh ti ato, mund është mu kom bashk me qikën tem hajrijen. Val, për du me panu kushtin zët një bashkim. U kry, hajrije ti rri këtu në shpi, une me këta të trit, do me thënë me Kadrin edhe me Hamdin, bashk me Sulejmanin këra me shku me kry punën. Qo se e kryn ti punën, na këna mu marrë vesh mirë. Po, a jasht dhe në medalë, a? Po, jasht. Hajde edhe ti, Kadri, hajde. Qyre farkieri ke njerë. Mjë po, qa me bohune, qa me bohune. Ik, largojoni, largë me. Vjenu me ty. Sulejman, hajde ti me mu. A do të me për film e kërë?
Po, po, hajde ju parcelën një mu. Jo me pi, jo, hajde hypni ju. Ka po vlo që nga më po vdikun. Hajde një më rrasë pas me. Që nga e natuar veç kine se kom usim os migron shpejt se s'kom kusnica. Edhe... Okej. Okej, nuk kom frejna. Ani Sulejman, ti pas ke vendos do më thëm me qikën te me pos kontakta. Po, po, gruaja jot. Po, po. Bolmir, Bolmir. Qose kallëzosh ti djalosh, qose e përmban një rreg çat kushtin që kumë ta bë, ti ki më kon burri vajzës tem. Po, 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 s'është problem, bashkim. Çfarë dush? Rregull. Po shkojmë tash natë lokacionin ku kena me kry kushtin. Çe ku erdhëm lokacionin jo çtu. Do të thënë na çtu kena me të prit ty Sulejman. Ne të vjen edhe baba jytë bashkë me agjen. Që bëse kjerë i ka dojnë. Dili për kjerit, me atë kjerë drangalesh në keni lo. Pa mu si me dita shka po do na me bo na që tu. Sulejman, dili më për kjerit, dili për kjerit. U bo, bo, më palë bashkë. Gjashtu. Ollo, ata rruj kjerë. Qyre, Sulejman, rritja ty që dojnë. Sulejman, puna jo të gjëtu që aty mrena me hi edhe mi mytë krejt njerëzit gjallet dekën, krejt mi pa, asë një ishë mësë me pa aty. Krejt, shka të gjojsh gjallë aty, krejt mi mytë, mi faru. O, bo, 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 hajde, Sulejman, hajde. Nisë problem, me shka pa kishe me ti mytë. Me shka, me qato, bon edhe me qato. O, bo. Shko mrena, hajde, vazhdo, shka e diçka, s'po munësht diçka. Diçka nuk ash mirë. O, që nuk mujte, që nuk mujte haroje. Që nuk mujte haroje hajrinjen. O, kam dhem, o, vlam, që ako ki gjall. Hajde, pepresim, a thua kanë me mujt kadri? Që gjalli, gjalli, o, o, bravo, bravo, Sulejman. Ti e meriton që i kanë tem. Pse, që të kusht me po që jo i fort, bile që ose si ka kushtet, bile me pos këtë forci, me këtë forci mundet mi bo ton asenet. I myti ton mrenda, e që duhet na me bo, tash me prit policir me në arrestua, apo ikim? Jo, juve të muni me i pënker, muni me marrë gjallin e ju Sulejmanin edhe me vazhdu rrugën ka e keni. Tona? Edhe, qështu, Sulejman ti e meriton që i këndem. Fandje shumë që pashkim. Që të soju më i qika, nalu vëtën pak që të soju më su tutu, në kur gjo së bëjtë ju, ajo në baba jo të më kisi shoki janë. Dale, shoki! Shka po kesh një be? Kërë i kisht një dëmë. Mira, vazhdojnë, vazhdojnë. Shumë mirë, shumë mirë. Qika jem? Gjalli jem qiki jashtë. Qaj që aty me këmisha? Po, qiki gjalli jem është. Shumë mirë, ti kështu kukjor, kështu bazena? Kadri ja unë jam vloj. Shuni vëtën pak. Qëki pika kaj du qëki qëtër? Vëtëm unë e du... Me ditë për juve, a mundëni me kry një punë une që kom ju dhënë tash. Opa! Këtë e zlo! Me e zlo në kema! Mo se pa iri. Bartë ka hongë njerës.